5 lëkundje sismike janë ndier nga banorët orët e fundit në Bulqiz. Lëkundja më e fortë ishte ajo e Sëprëmtes në orën 16:08 minuta me magnitud 4.2 të shkallës Richter. Lëkundjet e tërmetit shkaktuan ankth dhe frikë tek banorët, pasi epiqendra ishte vetëm pak kilometra larg qytetit, pranë qafës së Buallit. Ne ka qenë një panik i vërtet, sepse ka qenë një tërmet shumë i fort, sidomos në orën 4 pa i çrek mas ditës, që dha një lëkundje shumë fuqishme. Edhe të gjithë banorët fillon të dalë jashtë nga paniku që ishte ndaj këtij tërmeti. U bë gati një muaj e gjysë që vazhdojnë lëkundjet her pas here. Sipas nën prefektit të Bulqizës, Avni Muliu, nga tërmeti nuk ka pasur dëmtime, por problematike mbetet situata në pallatin e ri në Bulqiz, ku banojnë rreth 40 familje. Ky pallat i dëmtuar që prej tërmetit të 2019-s vijon të dëmtohet edhe nga lëkundjet e një pasionshme. Nën prefekti Muliu thotë se është kërkuar bashkisë Bulqiz të mos lejojë që banorët e këtij pallati të vijojnë të jetojnë aty, të cilin e konsideron të rrezikshëm për shkak të dëmtimeve. Dhe kjo është problem faktikisht, banen atë pallat, pavarësisht se ajo tre seksione. Po gjitha procedurat sipas informacionit që kanë nga bashkia, pritet një vendim. Më 29 tetor, Bulqiza u trondit nga një tjetër tërmet i fuqishëm me magnitud 4.5 të shkallës Richter. Lëkundjet të cilat shkaktuan dëme të mëdha në 10 banesa.